kur kanë mbetur edhe 12 ditë nga mbyllja e fatit ligjor për formimin e qeverisë, marrëveshja midis lëvizjesve të vendosja dhe lidhjes demokratike të Kosovës duket se është ende larg. Ndërsa DLDK-ja ka mbajtur mbledhjen e kryesisë së partisë, kreu kësaj partie Isa Mustafa e shprehu se deri në fund të javës duhet të arrihet marrëveshja me vetëvendosjen ose të konstatohet se nuk do të ketë marrëveshje. Mustafa tha se Lidhja Demokratike e Kosovës i ka bërë një propozim vetëvendosjes, të cilin ajo duhet ta trajtojë me vëmendje dhe deri në fund kësaj jave të kemi një përgjigje. Por duket se deri tani këto dy subjekte politike kanë pozicione të betonizuara dhe kanë shprehur ekstremisht gjuhë polarizuese me njëra tjetrën përsa i përket ndarjes së pozitave në qeverinë e përbashkët. Zgjedhja e Glau Konjufsës për krye parlamentar dhe votimi i tij nga LDK-ja ka komplikuar edhe më tepër negociatat për koalicion, pasi pozita e kryetarit të kuvendit sipas marrëveshjes parimore do t'i takonte Lidhjes Demokratike të Kosovës. Në këtë situatë LDK-ja ka refuzuar ofertën e lëvizjes vetëvendosje me numrin e rritur të ministrive dhe ka kërkuar postin e krye parlamentarit deri në kohën kur të votohet presidenti dhe pastaj t'ia kthej atë përsëri vetëvendosjes. Posti i presidentit është kërkesë eksplicite e Lidhjes Demokratike të Kosovës, kërkesë kjo me të cilin as pak nuk është pajtuar lëvizja vetëvendosje. Sekretari i përgjithshëm i Lidhjes Demokratike, Ismet Beqiri, tha se në LDK ende nuk është diskutuar opcioni një koalicioni të mundshëm me AAK-n, Nismën dhe minoritetet, por ai tha se megjithatë nuk përjashtohet as mundësia që pasi të bëhet koalicioni lëvizje vetëvendosje LDK, pas një viti kur të jetë koha për të zgjedhur presidentin të shkohet përsëri në zgjedhje. Në rast mosarritje të marrëveshjes, formimi i qeverisë nga Albin Kurti pa Lidhjen Demokratike të Kosovës, por me votat e kësaj të fundit, nuk është mohuar nga lideri vetëvendosjes, por se sa do të ishte funksionale një qeveri e pakicës, njohësit e çështjeve politike kanë hedhur mjaftueshëm dyshime.